ka shkon që kjo? Kjo shkon tek tjetri. Ty në era e karo autobusi që grinë. Po i karo këtë në era. Po e tash pse? Ti mos lutu më shjer kës punën hiç. Më shjel dhe shpjegim me ta kaj ndonjë. Ani jo. Nëse. Po tash ka biro. Shkon për të ur, për të shtëpis bora ti. Osh në ur. Bismillah Rahman. Po. Bismillah, unë çam me bota zot Allah bërtë papi. Po. Edhe kthej, e kthej më në ndonjë dios, pse ti ka pasë shudhën. Po. E shkoj gjithkund rreth liçeni në ul kryesore, asfalt e kia. Po. Kush ka këçë kull? Kështë kolla në Serbi, a Kosovë? Ja, kështë kolla në Serbi, ti përse përkallë zëmue, o gjeografinë e di. Ti se ti gjeografinë heq. Se? Se prapashita është... Në Serbi. Serbi atje, në kufi me Serbi, motivuota. Po, motivuota. E, Mësë fërflesht, jem me grue. Edhe shkon, kur tish balabar, shko drejt për këtë kolla. Shkon këtë kolla. Po? Do këtë gjamia që që në bolë. Qysh? Çikrena, an çit bollën çikrej. Pa ti kosh po do këtë varkush. Për para shko e ki xhamin. Pa kam çit drejtë më në xhamin tani. E ki, e ki. E po. Non diaf, shkon për stalluam edhe bën Prishtinë. Non shmajt. O doj. Unë në Serbi po do më shkuaj, jo më shkuaj në Prishtinë. E po, po ka ti kam shkuaj kofe, le ti po po bëja po shko. Tash zotën ja. Tash zotën po. Pa për Serbi çikrej. Pa nuk është. Po mos e bërtë do. Sa batut gruzë për. Ai më bënoi kohë po. Ti apo ti po traja? Hajde, hajde, o Krishë. Edhe ke çe kohë kush kësht? Udhën djath, shkon për Prishtinë. Katupi. Shmojt, po. Katupi. Do të po të dëna të stalloj atë atë. Po, po. Po ti kthesh në shmajt, hin ke çe kohë është i fal qytet dhe vogël. Qytet që çe kohë. Po, po, ti fal. Komuna, komuna që do kooperativa do. A vjen mërzim me çupakun? Jo, jo, çe. Sa më ka tërguar. Vetë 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 vetë. Edhe shkon e pa për se ke çe kohën. Oshtë ullat edhe për një shefës, shmojt, t'i shkën drejt ullë kryesore. Dhe në prapashtit, për të prapashtit e një 4-5 km, oshtë kufini më t'i vudës. Apo do këtë esma si boba, për që e ramet lija, që këna posë... Po, boba, nuk, na qështu... Që këna posë bobën, që sigur këtë kërëvisë, më stje që s'ka posë ramet lija. E grajdo, si janë qështu edhe më së mraki, ko tjeti? Une jemi po djivës. Ka po shkën? Për Serbi, Leskovc. Pse është, në puna, në për Gjermonia, për... Ata shprinca ta dhe? Ata shka shku mështë? Jo, jo, kështë kështë kështë. E kevroa dikose, jo, jo. Jo, qërmi pira, qërmi rëmë. Qa pa në Kosovës për mështë kërkën më këshyra? Po, në arepën, më rekta, në arepën këta në Kosovë. Pa shë zhë. Qështë në arepën, a pe hëndë të një stonë, këshyri? A pe shë? Këtë, këtë me qeveri, me polisi, me këtë. Pse? Pse ja, pse kanë vjetur japan qirë në popë dhe që ditë e gjetë? Kanë vjetë për dhua? Jo, të arirë i konë gjami të folë. Jo, Allah, e s'kanë vjetë, për ta kanë qjeru e ta shenë është me disa svolë t'i këtë. E në vitë borë, që ta që ta kanë qjeru, pa asha më sofë, ta kanë qjeru, ashe më thoë që se ti për 100 vjetë vitë borë është e jetës. E ku ashe më thoë që? Ku është dhe? Dhe ju e quët. Ju shpihunat. Ju shpihunat e quët. Pasha zëvët ju shpihunat e quët. Shtit për to gjenoj e zëvëtet. E quët njërin bërg e quët. E quët ato vëllo kanë me quët. Shumë të dosë jam qëra. Na këti kemë pare, na shpionoshën kemë papare. I kohet jetë? Qëtë orlonit. Kur i shpin? Qëtë mene që shtu për të soj shpi, ka të ta shpi, sëmë të spote në tjepër. Që të të Mercedes atë që këtë bërë? Po, qatë, ha, qatë, ha, qatë. Ha, qatë, kalëzë, kalëzë, ka i ke marrë t'i parët. Me të sërlani të. Po, të ka dikom, dhe djenë Gjermani. Po, dhe djenë Gjermani. Ku punu në Zvicja 80-ritën, 82-ën. Sa? 80-ritën, 82-ën, ku punu, ku punu 80-ritën fronga. Sa vjetë ke punuë? Ka 7 mujtë. E që për 2 vjetë, për të valoj gjenë me pavra, gjithë atë pare, s'kishe mujtë mi marë, të mirët, drëgë, me thasë me papojnë, s'kishe mujtë mi marë atë pare. Ku punuë 19 vjetë kapatit të rëdojnë që të unë? Po, që të po, a, e që të kalëza, po. O, edhe ne kom qëllë për komandon të me matë mledhje, lëkallin për është, dogon e kom shuë, ka bët në të reza nima, dihon e kom UQK, dhe kom Gjermoni, edhe vetë valoj e kom Një dire 99 në këmë punu në, që këllë të kooperativa. Ja, më falë, ko ka shpion njësë. A i gro. Shpion? Hej. Allah, hila ke punu në dire 99. O, Allah, hila për në kooperativa. E në lunta kënë e të? Po, valohë që to, e në kolleq, e në Prishtin, e në Shajkos këmë nejtë, rrash 8 javë dhe të në punë. A i martun? Po, valohë. 7.000 komë, 4 si, 4 djelë, si ka ti ko martua, 2 djelë jënë të martuam, një ko për Shqipnia, një ko për Marevsin, Prishtin, i treti u shko në Gjermani që 2 vjetë e ka bo letrë. E ta kjerët që i kishin të? Ta kjerët, ta në mishë që kom kushet gruat, ta në konzervit që konat i kanë shpia. Ja kjerët para shpia, kënë shpia jote? Ja, kopën për to shpia jame. Qaj Mercedesi, kuna? Mercedesi që t'yre me gjëvet mi. Kënë gjëvet, ha? Po, kënë gjëvet. A, në luftim kënë të kënë gjëvet. A, zbëjshin, he zbëjshin. Ishin kënë katastrofë, ishin kënë. Në që nefës në leshin me hi. Ta kënë gjëvet. Po, se ka posë shumë. Qa kënë gojde? Ketë, po që ne jefis harqitët? Kutë sade për balaban, e hajmë me detaj sa njerë ka kapërcu sade. Po që sade më kapërcu vjetë dhe? Me lese, me kolisa, me qyshka... Në Amerikë e më në tash? Ajde, kur i orde? I marë që një një ofdet. Kim rejtë?